Kur kam ardhur në Amerikë, kemi kërkuar ku 500 euro, ku 1000 euro, ku na ofronte dikush 2000, dhe kemi nisur punën në turn të tretë, 12 të darkës me 8 mëngjesit. Kemi punuar për gati 3 vite dhe punoja në fabrikë plastikësh ku prodhoheshin produkte plastike dhe puna e natës, ushqyerja, stili i jetës më bëri që të rëndohesha fizikisht, emocionalisht. Menduam të krijonin familjen tonë se tashme i kishim mundësit pas 2 viteve tentim, fëmia nuk po vinte. Drejt me thënë kemi provuar çdo gjë që na është sugjeruar, gjëra popullore, fërkime, ha këtë gjë, ha dhe atë, sepse është stres më vete të vi fundi i muajit dhe të presësh ciklin, edhe kur pyesni njerëzit, kur do bëni një fëmijë, por kjo është vrarja më e madhe, pyetja më e rëndë që mund t'i bësh një femre.